Mi irmã Jessie diva. Mi irmã Jessie sot un do gatuaj dhe do gatuaj petulla. Ashtu dhe si Zoti flet në Bibël për gratë e vërtetshme, tek fjalët e urta. Mirëmëngjesi Blerta, Edlira, Angela, Bija e Zotit, Eri Berisha, Jezusi Shqipëri. Mirëmëngjesi. Uroj që të kaloni sot një ditë të bekuar. Uroj që të kaloni një ditë që të ecni në frym dhe në të vërtetë. Sepse ne kemi një shpëtimtar dhe një besnik që qëndron në fron dhe është i gatshëm që të na japi çdo ditë nga të gjitha burimet e tij, nga të gjitha bekimet e tij. Nuk e di a dëgjohem, mund të më shkruaj dikush nëse dëgjohem. Dëgjohem apo jo, mund të më shkruaj dikush? Anduela, pse më nxjerr këtë mua këtu? Që tek YouTube. Po pse del prapë shumë? Okay, shpresa. Faleminderit. Okay. Ju bekoj të gjithëve. Zoti ju bekoft në këtë ditë sot dhe Zoti ju mbush plot me frymën e shenjtë. Zoti ju bekoft gjithë secilin një për një. Dhe mos harroni që Zoti është në të gjitha rrugët tona. Zoti është kudo, i kudo ndodhur dhe i kudo gjendur. Ai është gjithmonë aty ku jemi ne, aty ku je ti. Bekime prene, mirë mëngjes, mirë dita. Sot unë e gjeta mundësin tani dhe
Po, fluturim, mirëmëngjes fluturim. Po, ato petulla që ka shef Klisari. Mirë do ishte sikur të ndanim gjëra edhe përmes internetit, por kjo s'na i mundson. Amen, amen, edhe për ty fluturim, Zoti ju bekoft shumë. Zoti ju bekoft në të gjitha. E di që Klisari është ku qëllinë të ngrenë, po unë e shpallë që Klisari ha çdo gjë të mirë. Çdo gjë që është, Klisari ka oreks. Bekojeni me gojën tuaj dhe bekime do vinë mbi të. Atëherë unë do të tregoj se si unë i bëj petullat. Edhe Zoti në Bibël fletë për gruan e vërtytshme tek fjalët e urta. Dhe që unë do t'a lexoj pak më vonë. Atëherë, unë i bëj, do t'a ulë kamerën që të shikoni se... Atëherë, unë ethë në një gotë me ujtë ngrotë, ethë një lukë qaj maja, edhe një majën e lukës me sodë. E hethë në gjithmonë në ujtë, sepse të tretet. E kam hedhur edhe këshu dhe mund të bëj, po këshu e bënë efektin më mirë kërë e hethë në ujtë ngrotë. Dhe hethë. Pastaj hedh një gotë kos. Një gotë kos. I hedh dy kokra vez. Me më prene. Atëherë. Do me thënë do sodën dhe majan në ujtë të ngrotë, do dy kokra vezë, do një gotë kosë edhe ujtë të ngrotë, si pas sa do dojë masa. E mora të ngrot të ujnë dhe në fillim do shikoj masën që ta përzjejmë këto bashk, majan, sodën, vezët dhe kosin. Gjithmon petullat kër i bën me kos bën gjithmon më të buta edhe kër i hedh sod, sepse dhe soda, kosi dhe soda kanë shumë rol të rëndësishëm. Por edhe veza, po sidomos kosi dhe soda kanë, krijojnë atë zbutjen. Dhe më pas që unë i shtoj edhe vaj i bën që mos të pinë vaj petullat. Dhe Alketa i ka provuar petullat e mia dhe thot janë shumë të mira, sepse unë bëj edhe për turistët kur mirëmëngjes Elisabeta. Nuk patëm kohë të bëja petulla kur më erdhët. Po do jetë na një herë tjetër. Genta i ka provuar. Atë gjithmonë duhet të jetë brumi jo i fortë. As i butë shumë, po të jetë mesatar si elastik. Obi. Tjetë si elastik dhe i but. Që të shtohet pak me mjel, të liret pak si i but dhe të shtohet pastaj të punohet me mjel. Po të mos lejohet që të bëhet i fort shumë.
Basi ta bashkojmë të gjithë mjellin, pastaj unë i hedh si për vaj. I ka bjën dhe ik. Më ka ardhur macja këtu e s'më lërë atë. Atër shtoj mu ndeshë sa të mblidhet dhe të jetë as i fort brumi dhe as shumë i butë. Të jetë si elastik. Bëjni në shtëpi tuaja, sepse janë për të gjitha moshat. Për të gjitha moshat. Bëjni për fëmijët, për prindrit, për motrat, për këdo që keni në shtëpi. Ne duhet jemi gratë vërtytshme, thot Bibla, të fjalët e urta. Gratë vërtytshme. Atëherë, kjo është masa, shiko, është e butë. Dhe kur punohet me miell, bëhet si elastike. Mos të zihet e fort. Dhe tani, unë i hedh vaj. I hedh vaj nga sipër. I hedh vaj nga sipër. E punoj dhe vaj e ndimon shumë që ato bëhen shumë të shkrifta, shumë të mira, shumë të buta, dhe luan rolin që nuk pin vaj. Nëse i hedh vaj këtu, ato nuk pin vaj. Mosë ta vesh repot të mos i hedhësh vaj, apo dhe sot, ato nuk kullojnë. Nuk kullojnë si i kanë. Kurse vaj, i ndimon shumë. Dhe ja, shiko si është brumi, brumi është elastik, është i butë, më shumë i butë se sa i fortë. Dhe tani ne i hedhim pak nga pak i hedhim mjell, dhe mjelli e punon pastaj. Shikoj si është i butë, jo i fortë. Sidomos kur janë dhe vezët e fshatit, janë shumë mira, unë i kam vezë fshatit të freskëta. Dhe punojmë. Gjithmonë me mjell, është shumë i butë. Dhe pastaj ai bëhet si elastik, jo i fortë. Prandaj dhe petullat bëhen të buta, të shkrifta, sepse kanë vajin, kosin, vezën. Bëllë dërë në ndullë. Jaj, gjithmonë hedhim. Ja, pra brumi, bëhet shumë... Dhe këto hajnë me mjalt, hajnë me reçel, hajnë me djath. Hajnë me djath të shkrir, janë shumë të mira, goca i me djath të shkrir dhe me mjalt i kanë qërë. Se ato brënda pasaj bëhen këshu si të shkrifta dhe si, pak si boshe, që mund të futësh edhe mjaltin brënda. Është i butë brumi, është shumë i butë. Duhet të punohet pak mirë, që kur të bëhet kështu të lëvizi mjelli. Ne nga korça i përdorim shumë brumrat, dhe brumi duhet të punohet që të bëhen sa më të mira. Dhe kushdo njeri që më vjen mua, më vinë për shembull, më vinë motrat e mia, apo motra e burritim, apo shoqëria ime, apo edhe turistave, unë gjithmonë i bëj me shumë dashuri që t'i kënaqë miqtë e mi.
Tani besoj se është mirë. Tani unë do marrë dhe pak miell misri t'ja hedhë si për, që të hapë petën, dhe do shikoni mënyrën se si unë i pres pastaj. E hapë si petë, e hapë komplet si petë, dhe pastaj filloj e pres me gotë. Dhe në momentin që ti e le formën të prerë në gotë ashu, edhe kur ajo vjen, bëhen shumë të mira, shumë të shkrifta. Të laj pak duar, të dhe. Atër jedhim pak miell misri sipër, që të hapet, mund t'i hedhësh edhe miell gruri, po mielli i misrit të e hapë më mirë. Atër, do t'a hapë komplet, sa të hapet 1 cm e gjysmë, ose 1 cm e gjysmë, besoj se është. Jo të lihet shumë e trash, sepse nuk kullojnë kur skuqen. Unë këtë brumë e bej edhe për pizza. Original. Kur zep për pizza e bej original si. Hapet sa më, edhe jo e hol fare, po edhe fare, edhe 1 cm, besoj se është tamam. Hapet petë, se gjitha, unë këshu i bëj gjithmonë, sepse fëmijët mi kanë shumë qef. Edhe këto, edhe ditën tjetër, i ngronë në mikrovalë ose në furë, nëse mbeten, dhe hanë shumë. Janë shumë të buta, shumë të mire. Ja pra, brumi po t'a veshre, është elastik. Nuk është as i fort, as shumë i but. Është normal. Tani, ja sa duhet jetë trashësia e kësaj, që të priten me gotë. Dhe mund të merëni, ose si të dëshironi për shembull madhësitë e gotave, unë preferoj gjithmonë me këtë. I çaj me këtë, do më thëni pres me këtë. Mënyra e kështu. Me radhë. Është një mënyrë shumë praktike. Sepse në momentin që ti e le, e pret dhe e le në momentin kështu, ajo vjen forma, nuk i hiqet forma. Nuk i qëtë forma përshemë që t'i shtypësh. Edhe bëhen shumë të shkrifta. Këtë loj brumi unë e bëj edhe me proshut, me djath. Mund të bëhen me qëfar do loj gjëje, me qëfar do loj gjëje. Vetëm, përshemë, është një, do japë një shembul. Përshemë, mund të ambushësh me pak djath, ose me proshut, me qëfar do loj. Edhe e bëj edhe një mënyrë përshemë, dhe vendosë brënda këtu, dhe i bëj këshu. Kështu, edhe duhet ta lesh në këtë formë, ta lesh për një orë ose për gjysmë ore mbi një tenxhere me ujë të ngrohtë. Edhe këto bën si mol të pastaj, bën shumë të mira. Bën shumë të mira. Me kaçkavall, me çdo gjë, mund ta bësh gjellën vet sipas preferencave.
sa mirë do ishte sikur të ndanim edhe gjëra ndërmjet internetit, por kjo gjë s'na mundsohet dot. Që edhe ti provonit. Por ata që i kanë provuar këto miqtë të mi, e dinë se si. Se çashi e kanë. Ja, kjo varoj, ka që ishte. Atëhe, tani unë i marrë dhe i vej në një tepsi. E kam, i kam hedhur pak mjell, po më mirë është i edhësh më minë qik mjell misri, sepse nuk në gjitin. Dhe unë i vendos këtu, dhe në gaz ndes një tenxhere me ujë të ngrotë, dhe vendos aty. Dhe sa më shumë të rrinë, aq më të mira bëhen. Bëjni në shtëpi tuaj sepse janë shumë të shpejta për t'u bërë dhe shumë të mira. Këto i venë me stavolinës edhe në bazë dite mund t'i hash me djath, me reqel, me mjalt, me qëfar t'uash. Unë këshu i besaj ribej i le edhe gjatë në bazë ditës në tavolinë dhe gjithë familja i konsumon. Prandaj ne duhet jemi gratë të vërtytshme që ne të ndryshojmë atmosferën në familje. Gratë gjithmonë ndryshojnë atmosferën në familje. Përshëndetje, i lirë. Gratë janë si një stoli në shtëpi. Atër do marrë dhe një tjetër, sepse si stoli. Ose edhe mund të ndezësh sobën e furrin, e mund t'i futësh në furr. Por në ujë të ngrohtë me një tenxhere me ujë të ngrohtë vin më shpejt dhe më mirë. Unë kështu e kam gjetur më të arsyeshme. Ja, unë bëra dy tepsi. Dolën dy tepsi. Dhe sa të lexojmë ndonjë gjë, dhe mbasi të lexojmë ndonjë gjë, unë pastaj më mbas edhe do t'i skuq. Mirë është të rrinë sa më shumë, por unë do rrinë sa të kemi mundësi. Ja dhe tepsia tjetër. Gazet që të ngro ujnë dhe do të avet sipër të pësintës. Ma di vetë të duja njëra mbi tjetën, sepse nëzehet uj dhe pastaj aja avulli i sjellë atë vëllimin brumit. Kjo ishte procedura e petullave. Bëjni në shtëpituaja sepse i shërbejnë familjes.
Besoj se ju pëlqyen. Receta është është sod buke, maja, kos, vez edhe vaj. Vaj lule dielli. Këto janë. Edhe miell. Edhe kripën. Prandaj janë shumë të thjeshta dhe janë dhe shumë të mira. Jo i lirë janë petulla. Janë petulla, nuk janë biskota. Atëherë unë do ta lë pak sa të nxehet. Jo shumë i nxehtë, po të jetë goxha i ngrohtë. Dhe do t'i le të vinë. Tani unë do laj duart dhe do lexojmë diçka. Dhe mbasi të kenë ardhur pak, do mundësoj që t'u tregoj mënyrën se si skuqen. Atëherë mund të lexojmë diçka. Do ta kthej pak këtej. Do ta mbyll tani atë sepse u bë tamam e ngrohtë. Ah, që jo të jetë shumë e nxehtë që sa të përvëloj. Atëherë. Faleminderit Ilir. Nuk bie shumë drita këtu. Okej. Okay. Atëherë le të lexojmë ja se çfarë thot për përshëndetje Rubi, përshëndetje Ilir. Përshëndetje Klodiana. Klodiana, jo biskota, por petulla po bëj. Përshëndetje Bia e Zotit. Amen, Klodiana. Përshëndetje të gjithëve. Përshëndetje të gjithëve. Dhe ja të lexojmë se si thotë te fjalët e urta, 31. Dhe thot përshkrim dhe lavdërim i një gruaje të fortë dhe të vërtetshme. Dhe ja se çfarë thot. Kush do të gjejë një grua të fortë dhe të vërtetshme? Vlera e saj është shumë më e madhe nga ajo e margaritarëve. Zemra e burrit të saj ka besim tek ajo, pra ne duhet të jemi gra të vërtetshme, të ndryshojmë atmosferën në shtëpi. Zemra e burrit të saj ka besim tek ajo dhe do të ketë gjithnjë fitime. Ajo i bën të mira dhe jo të këqija tërë ditët e saj. I bën të mira një grua dhe jo të këqija ditët e jetës saj, thot. Ha, Ilir, të urojmë të gjesh një grua të vërtetshme, Ilir. Amen, Ermira. Gjen lesh dhe lidhe punon me gëzim me duart e veta, pra tregon për një grua punëtore. Ajo i u përngjan anijeve të tregtarëve e sjell ushqimin e saj nga larg, do me thënë që gruaja edhe mund të jetë një femër që merret me tregti.
ajo qohet që me natë, thot, për t'i ndarë ushqimin familjes së saj dhe për t'u dhënë urdhrat e nevojshme shërbëtorve të saj. Ajo shikon në arë dhe blen me shikon një arë dhe blen me duart e saj mbjell në vreshtë. Ajo shikon një arë dhe e blen me duart e saj mbjell një vreshtë. Ngjesh me forcë ijet dhe i bën më të fort krahët e saj. E kupton që tregtia e saj po shkon mbar dhe llamba e saj e natës nuk i shuhet. Shtrin dorën mbi furkën, pëllëmbët e saj zënë boshtin, pra tregon për një grua vërtet punëtore. Prandaj dhe neve duhet t'i lutemi Zotit Zot, na disiplino në familje, na disiplino në punë, na disiplino në çdo gjë, na jep aftësinë për të punuar, na jep aftësinë për të dashur familjen, për të kujdesur për familjen, na jep forcë. Pra ne duhet të jemi vërtet që të ndryshojmë atmosferën në shtëpi, sepse jemi vërtet të frytshme. I shtrin dorën të varfrit dhe i jep dorën nevojtarit. Pra duhet jemi edhe të mëshirshme, përveç se të frytshme, edhe të mëshirshme. Nuk i trembet borës dhe për familjen e saj, sepse tërë ata të shtëpisë vet kanë një veshje të dyfisht. Bën për vete mbulesa si xhade dhe rrobat e saj janë prej liri, shumë të hollë dhe të purpurta. Burri i saj nderohet te porta, kur ulet bashkë me pleqtë e vendit. E pra, një burr vërtet nderohet te porta kur ka një grua të vërtetshme, një grua punëtore, një grua që i shërben dhe kujdeset për familjen, një grua të frytshme në të gjitha fushat, këtu tregon për të gjitha fushat. Përgatit rroba prej liri dhe i shet i furnizon me breza tregtarët. Pra mund të jetë edhe një tregtare, edhe një biznesmene mund të jetë gruaja. Dhe mua ky varg më pëlqen shumë. Forca dhe nderi janë rroba e saj dhe qesh për ditët që do të vijnë. Atëherë, mua më pëlqen shumë ky varg. Edhe një herë është për mua, për të gjitha ju gra. Vereni besimin për të gjitha ju gra. Për ty Mrika, Prene, Ermira, të gjitha ju gra, është për gratë specifikisht. Forca dhe nderi janë rroba e saj dhe qesh për ditët që do të vijnë. Zoti ju thot, forca dhe nderi janë rroba jote Lola dhe qesh për ditët që do të vijnë. Këtë e thot, qesh për ditët që do të vijnë edhe për Mrikën, për Prenën, për Ermirën dhe për të gjitha gratë. Qeshni për ditët që do të vijnë. Fjala e thot, është premtim në Bibël, që forca dhe nderi janë rroba ime. Dhe unë do të gëzoj për ditët që do të vijnë. Unë do të gëzoj për ditët që do vijnë, sepse fjala ma premton. Krishti ma premton. Prandaj, është shërues fjala, kur ti e mban dhe nuk e thua, ajo nuk shërben. Por kur ti e thua dhe e shpall me gojën tënde, forca dhe nderi është rroba ime dhe unë do të gëzoj për ditët që do të vinë. Këtë duhet ta shpalli me gojë që të ketë sukses. Nëse se shpalli me gojë, ajo nuk vepron, por shpalleni me gojë, shpallini me gojë premtimet, shpallini me gojë, zbërtheni gojën gjithmonë. Lutuni Zotit që të vi dhe të çliroj besimin, të çliroj gëzimin, të çliroj paqen, të çliroj të gjitha frytet e frymës të vinë dhe të çlirohen, të jenë të lira. Hap gojën e saj me dituri dhe mbi gjuhën e saj është ligji i mirësisë.
ajo mbi këqyr si shkon shtëpia e vetë dhe nuk ha bukën e përtacis. Nuk ha bukën e përtacis, pra ajo nuk është një përtacë, por është një punëtore. Një grua e vërtytshme, një grua e perëndishme. Një grua e perëndishme është të di, të ketë dituri, të jetë e vërtytshme, të jetë e mirë e dashur, të jetë punëtore. E thot Bibla që ne duhet jemi punëtore, të frytshme, të dashura, të mëshirshme. Bijt e saj ngrihen dhe e shpallin fatlume dhe burri i saj e lëvdon duke thënë: shumë bija kanë bërë gjëra të mëdha, por ti i kalon të gjitha ato. E pra dhe fëmijët dhe burrat tan sa krenohen kur kanë një grua të vërtytshme, sepse një grua, të gjitha që thot këtu të fjalët e urta janë për gruan e perëndishme. Ti kesh këto vërtyte, je një grua e perëndishme. Prandaj edhe nëse ti nuk ke diçka, domethënë që s'mund ta kesh dot, lutu. Jep, kush nuk ka urti, thot Zoti, lër të kërkoj. Lutu, Zot, më ndihmo të jem punëtore, më ndihmo ta bëj këtë gjë që unë vërtet nuk mundem ta bëj. Në Perëndin nuk ka asgjë të pamundur. Krishti të transformon. Perëndia të transformon. Shumë bija kanë shumë gjëra të mëdha, por ti i kalon të gjitha ato, thot një burr për gruan e vet, që është e vërtetshme. Hiri është i rrem, por bukuria është e kot. Por gruaja që ka frikë nga Zoti është ajo që do të lëvdohet. I jepni frytin e duarve të saj dhe vetë veprat e saj le ta lëvdojnë te portat. I jepni frytin e duarve të saj dhe vetë veprat e saj le ta lëvdojnë te portat. E pra kur ne e shfaqim veten ton të vërtytshme, të gjithë e shohin vërtytshmërinë tek ne. Të gjithë e shohin. Prandaj ne duhet jemi gratë të perëndishme që edhe të punojmë, edhe të jemi gratë punës, edhe të mëshirshme, edhe të lutemi, të jemi gratë të lutjes. Prandaj gruaja ka një rol të rëndësishëm, shumë të rëndësishëm. Transformon gjendjen e familjes një grua. Sepse sa e shëmtuar do ishte një shtëpi pa një grua. Nëse nuk do ishte një grua në shtëpi, do ishte sepse nga vetë natyra gruaja është pjellore. Dhe çdo gjë domethënë e transformon shtëpinë. Është si një stoli, si një grua pa stoli, edhe shtëpia si një grua pa stoli. Është si një stoli e bukur në shtëpi gruaja. Kush është Jezusi, thot Zaid Sarica. Jezusi është vetë Perëndia që erdhi në tokë në personin Jezus. Dhe që vdiqë për mëkatet e tua dhe për mëkatet e mia, nëse ti dhe unë e besojmë. Në momenti që ti e beson që Jezusi vdiqë, për mëkatet e tua, në atë moment ti vullosesh me frymën e shenjtë, frymën e Zotit, dhe ti kupton gjërat pastaj frymërisht. Ky është Jezusi, është vetë Perëndia që erdhi në mish përmes Jezus Krishtit, nga dashuria që ka për ne, që ka për ty Zaid. Nëse ti e beson, ti je i falur nga të gjitha mëkatet dhe je i lirë dhe je direkt të hysh në fronin e Perëndisë dhe ti lutesh Zotit për gjithçka. Ky është Jezusi. Është një urë lidhëse që ne na ka lidhur, sepse ne kemi qenë të ndarë nga Perëndia, nga mëkati. Por në momentin që pranojmë Krishtin, ne hymë direkt në prezencën e Zotit. Sepse Zoti e ka lejuar përmes Krishtit. Nëse ti nuk pranon Krishtin, ti nuk e njeh Perëndin. Sepse fryma e shenjtë nuk vjen nëse nuk njeh Krishtin, nëse nuk pranon Krishtin, nëse nuk pranon që mëkatit të jetë falur. Jezusi të hap rrugën për të hyrë te Perëndia. Jezusi është vetë Perëndia që erdhi në personin Jezus.
Zoti, Zoti im, e pra, Jezus Krishti është Zoti im. Perëndia që erdhi vetë dhe më fali mëkatet e mia, që unë se meritoj, por Perëndia e meriton të lavdërohet. Prandaj të bekoj, nëse do ta pranosh që Jezus i vdiq për mëkatet e tua, je i lirë të marrësh një zgjedhje. Sot Zoti të ka gjetur ty. Nëse ti e pranon, ai do të vijë tek ty. Për çfarë do lloj gjëje, kërkoje Jezusin dhe ai do të përgjigjet. Sepse ai është një Zot i gjallë, është i vetmi Zot i gjallë. Që ne nuk duhet të besojmë në për vendet ku nuk ka, ku nuk është një Zot i gjallë, po janë thjesht vetëm banesa pa frymë, po Zoti thotë, kisha ime je ti, tempulli im je ti. Dhe Zoti na jep në momentin që pranojmë Krishtin, na jep frymën e shenjtë dhe ne mësojmë si të lutemi, mësojmë si të kërkojmë. Prandaj, nëse do ta pranosh Krishtin sot, pranoje që ai vdiq për mëkatet e tua. Po, ai është një, një është dhe vetëm një erdhi dhe vdiq për mëkatet e njerëzve, askush tjetër s'erdhi. Nuk ka ardhur asnjë të vdesi për mëkatet e njerëzve. Vetëm Jezus Krishti është erdhi sepse ai është Zoti. Që erdhi vdiq dhe u ringjall. Që ne sot të kërkojmë nga ringjallja, të kërkojmë shërim, gëzim, paqe, dashuri, sepse Zoti i ka të gjitha. Të gjitha burimet. Të gjitha burimet janë në dorë të Perëndisë. Dhe ne mund t'i kërkojmë. Prandaj Zoti im është Jezus Krishti, sepse është i vetmi që erdhi për mëkatet e mia, askush nuk ka ardhur tjetër. Ku e di ti, e pra, atë që po të them, në momentin që unë nuk kisha pranuar Krishtin, fryma e shenjtë nuk ishte ardhur tek unë, por në momentin që erdhi, që pranova Krishtin, fryma e shenjtë erdhi tek unë, dhe më tregon mua se çfarë duhet të bëj dhe çfarë nuk duhet të bëj, dhe më tregon mua që ky është mëkat dhe ky s'është mëkat. Nëse unë më përpara nuk i njifja këto gjëra, nuk i dija, por fryma e shenjtë mi ka treguar. Dhe ky është Zoti i gjallë, që vjen frymërisht. Përshëndetje Radio Kaçinari. Ky është Jezus Krishti, është i vetmi Zot që erdhi për mua, për mëkatet e mia dhe për mëkatet e tua. Nëse do ta pranosh, je i lirë ta pranosh. Zoti nuk detyron, por Zoti do që të zgjedhin me dëshirë. Do lexojmë disa te një Gjonit 4:4 është një pyetje për që janë disa udhëzues. Përse na jep fitore shpirti i shenjtë? Përse na jep fitore shpirti i shenjtë? Te një Gjonit 4:4. Le të lexojmë. Mos u ndani nga fjala. Mos u ndani nga fjala sepse fjala është ajo që do t'u japi jetë. Dhe pa Jezus Krishtin, askush nuk ka hyrje te Perëndia. Te një Gjonit, letra e parë e Gjonit, letra e parë e Gjonit. 4:4 Dhe sot, përse na jep fitore shpirti shenjtë, frymë e shenjtë, pse na jep fitore? Një Gjonit 4:4 Na jep fitore sepse ju jeni prej Perëndis o djema o grathot, dhe i keni mundur ata sepse ai në ju është më i madh se ai që është në botë. E pra, përse na jep fitore? Fryma e shenjtë, shpirti i shenjtë, sepse ju jeni prej Perëndis, sepse ne jemi prej Perëndis. O djema dhe i keni mundur ata, me ke i kemi mundur, me frymën e shenjtë i kemi mundur, sepse ai që është në mua, është më i madh se ai që është në botë, thot fjala. Prandaj, ne kemi fitore, pse na jep shpirti shenjt fitore, sepse ne i kemi mundur ata me anë të frymës së shenjt.
sepse ai që është në botë, sepse ai që është në ne, është më i madh se ai që është në botë. Na e thot kaq qartë fjala. Prandaj ne kemi mundur ata. Prandaj është fryma gjithmonë më e madhe, është se fjala e thot është më i madh ai që është në ne se sa ai që është në botë. Vërini besimin te vargjet. Lutuni, Zot më jep dëshirë të lexoj Biblën. Është kaq thjesht lutja. Zot më jep dëshirë të lexoj Biblën, por kërkoje në momentin kur ti nuk ke dëshirë. Që ti ta besosh vërtet që Zoti do të të ndryshojë. Në momentin kur ti nuk ke dëshirë, atëherë ti kërkoje. Sepse atëherë do të vijë. Dhe të lexojmë tek te Romakëve 7:15, 18 dhe 24 dhe pyetja është: a ke patur ndonjëherë të vështirë të bësh atë që Perëndia do që ti të bësh? Dhe le të lexojmë, sepse edhe un po mësoj tani. Sepse s'e kam lexuar, le ta mësojmë bashk. Te Romakët 7. Romakët 7:15. Romakët 7:15, 18 dhe 24. 15 18 dhe 24. Dhe ja çfarë na thot fjala. Sepse unë nuk kujtoj atë që bëj, sepse nuk bëj atë që dua, por bëj atë që urrej. E pra na ndodh neve që neve nuk bëjmë, nuk e kuptojmë ndonjëherë atë që bëjmë. Pse? Sepse mëkati na shtyn ti bëjmë. Unë nuk e kuptoj atë që bëj, thot, sepse nuk bëj atë që dua, por bëj atë që urrej. Dhe 18 ta thot, sepse unë e di se në mua, do me thanë, në mishin tim, nuk banon asgjë e mirë, sepse dëshira ndodhet tek unë, por të bëj të mirën nuk e gjej. Dhe te 24 thot, o i mjeri njeri që jam, kush do të më çliroj nga ky turp i vdekjes? Kush do të çliroj? Fryma e shenjtë. Pra ne bëjmë gjërat që urrejmë sepse mëkati na shtyn ti bëjmë. Por ne nuk duhet ta fajsojmë veten, nuk duhet të ta mbajmë mendjen tek faji dhe te dënimi. Por ne duhet i kërkojmë frymës së shenjtë. Prandaj e kemi pranuar Krishtin. Prandaj e kemi pranuar Krishtin që fajin dhe dënimin tënd e mori Krishti në kryq. Dhe un jam e lirë për këtë gjë. Duhet të çlirohemi nga faji dhe dënimi. Jemi të drejtësuar përmes besimit, jo përmes veprave tona. Sepse ne bëjmë atë që urrejmë ndonjëherë, pse? Sepse mëkati na shtyn ti bëj. Pra, mos e fajsoni veten. Por hiqeni mënyrën, largoheni nga mendja juaj. Unë jam drejtësuar dhe kam gëzim dhe paqe në frymën e shenjtë. Sepse jam bërë drejt përmes Krishtit. Sepse ai që s'njinte mëkat erdhi pikërisht për të marrë mëkatin tim, për të marrë ndëshkimin tim. Prandaj u ndëshkua ai që unë të mos ndëshkohem. Sepse me anë të besimit unë jam e drejtësuar në Krishtin. Jo se unë e meritoj, por Krishti e meriton të marrë lavdin, të lavdërohet, të lartësohet. Atëherë, ora është pa 5, do lexojmë edhe një te Galatasve dhe do bëjmë skuqjen e petullave. Te Galatasve 5, 16, 17, 19, 21. Ta lexojmë edhe këta dhe të skuqim petullat. Galatas 202. Dyqinte dy, pes, gjashmëdhjetë, shtatëmëdhjetë.
5, 16, 17. Galatasve 5, 16, 17. Thot: Por po ju them, ecni në frym dhe nuk do të përmbushni dëshirat e mishit. Ecni në frym dhe nuk do të përmbushni veprat dëshirat e mishit. Sepse mishi ka dëshira kundër frymës, por fryma ka dëshira kundër mishit. Kundër mishit. Dhe ato i kundërvihen njëra tjetrës. Le të mos, që të mos bëni atë që doni. Pra, le t'i lutemi frymës shenjt. Frymë shenjt, eja dhe më ndihmo. Eja dhe më ndihmo që ti mund të gjitha dëshirat e mishit. Sepse ai që është në ne është më i madh se ai që është në botë. Dhe kur vjen ai që është në ne, fryma e shenjt e mund dëshirën e mishit. Dhe ti ecën në frymë pastaj dhe në te romakët thuhet nuk ka asnjë dënim për ata që ecin në frymë. Nuk ka asnjë dënim për mua që po ecin në frymë. Nuk ka asnjë dënim. Sepse un po ecin në frymë. Sepse un jam e Krishtit, i përkas Krishtit. Un jam shartuar në personin Jezus. Un jam shartuar në personin Jezus. Prandaj ecni në frymë, thot Zoti, ecni në frymë, që të mos përmbushni, që të mos përmbushni dëshirat e mishit. Në momentin që ecni në frymë, dëshirat e mishit nuk përmbushen. Sa mi ku fleta. Atëherë dhe 19:21. 19:21. Por veprat e mishit. Por veprat e mishit janë të shfaqura dhe janë kuror shkelja, kurvëria, papastërtia, shthurja, idhujtaria, magjia, armiqësia, grindja. Këto janë dëshirat e mishit. Këto janë dëshirat e mishit. Largojini dhe mos i dëshironi. Dhe ecni në frymë dhe nuk do përmbushni këto gjëra, këto dëshira mishi. Xhelozia, zemërimi, rivaliteti, përçarje, tarafet, smira, vrasje të dehurit, grykësia dhe të tjera të ngjashme me to, për të cilat po ju paralajmëroj, sikurse ju thash dhe më parë, se ata që i bëjnë këto gjëra nuk do të trashëgojnë mbretërinë e Perëndisë. Nuk do të marrësh nëse ti ke dëshirë, këto dëshira mishi, këto janë dëshirat e mishit. E përse ti duam këto dëshira mishi, kur nuk ja vlen ti kesh? Pra ne kemi frymën e shenjtë, por fryti frymës thot. Fryti frymës, kërkoni këto, është dashuria, gëzimi, paqja, zemërgjërësia, mirëdashja, mirësia, besimi, zemërbutësia, vetë përmbajtja, kundër tyre nuk ka ligj. Pra këto janë të frymës shenjtë. Merrini këto dhe thuaj Zot, më jep dashuri, më jep gëzim, më jep paqe, më jep zemërgjërësi, më jep mirëdashje, më jep besim, më jep zemërbutësi, më jep vetëpërmbajtje. Këto janë frytet e frymës. Nëse do t'i kërkoni këto gjëra dhe do t'i keni, nuk do përmbushni dëshirat e mishit. Është kaq e thjeshtë. Dhe tani të bëjmë të skuqim petullat, un po ju marr aty që të shikoni se si. Ti shifni se do. Ja se do t'i bëj tani donor, të duhet shumë. E mirë, haj luaj diçka. Unë bëra petulla, po ti nuk pret. Gjithmonë i skuq gjithmonë në tenxhere, sepse duhet në tenxhere skuqen më shumë, sepse e pak vaj më shumë. Nuk e dia, e shikoni, më duket, po.
dhe e hedhim vaj, do hedhim vaj të mbushet goxha me vaj. Të mbushet goxha me vaj që ato të rrinë si në ajër. Okej, okay, mjaftueshëm. Ja. Të ketë vaj të bollshëm. Këtë vaj të bollshëm dhe është e mira që të vendosësh kartopeceta këtu dhe të jetë ena e thellë që ato të kullojnë vaj, jo të jetë kështu e hapur, po të jetë e thellë. Sa më unë fakt kam një tjetër, po për momentin e kam të zënë, po sa më e madhe dhe e thellë të jetë. Ja, e vendosim kartopeceta që ta pin vajin dhe mos të mbeten me yllurje. E vendos. Të nxehet dhe flaka pastaj sa të nxehet vaji, flaka të ulet, mos të jetë shumë e madhe, sepse të rrinë të verdha, jo të skuqen shumë. Do ta ul tani këtë, sepse vaji po nxehet, tamam. Të vendosim, i heqim pastaj me këtë. Edhe më shumë duhet të rrinë fakt brumi, po unë për punë kohe s'mund ta le më shumë. Sepse edhe më shumë të rritë, ja do bëj këto që kanë ardhur më shumë. Ja, kjo ka ardhur shumë, sepse ishte e para. Shiko, kjo është dhe vëndin që duhet të vinë. Ja, janë kanë ardhur shumë mirë. Do ta provoj njërën, do t'ja ullë flakën tani. Do ja ullë më pak flakën. Ja, flaka është tjetë shumë. Se edhe shumë e ullët jo, sepse jam petulla, ka që tjetë flakën. Do ta provoj një, nëse është nxehur. Duhet edhe pak nxehtë. Nxehet më mirë, sepse petulla e do me njëherë. Besoj se e shikoni mirë. Ok, tani mund t'i... Unë do bëj disa në fakt dhe tjera do t'i bëj më vonë, vetëm thjesht shikoni mënyrën e skuqjes që nuk duhet të jenë shumë të kuqe, po të bëjnë të verdha me zjarr normal, jo shumë të lartë. Ja, kur është zjarri jo shumë i lartër, ato janë, ja, akoma nuk kanë marrë skuqje shumë, sepse dhe të rrinë të verdha. Do
ndërton edhe pak. Ja, tani u bën, kjo duhet jetë, jetë e verë. Ja, tani e bërë, sama. Kjo është e këtë duhet të bërët. Jo më shumë. Dhe janë shumë, shumë të buta. Dhe këto nuk, dhe skuqen shumë shpejt. Skuqen shumë, shumë shpejt. Ja. Jenë të verda, se të janë, nuk janë shumë të. Ja, kjo është. Kështu duhet të jenë, jo shumë të skuqurat, jenë të verda. Ja, janë të mamë të mi. Dhe kartofeceta nuk i lejon, dhe kur është ena e thellë, ato kullojnë, kullon vaj komplet. Nuk mbajnë fare vaj, dalin të thata. Ja të hedhim dhe e dyta gjithmonë bëhet më e mirë, sepse vaj është më i nxehtë. Bëjmë edhe këto. Kjo është edhe pjesa e skuqes. Gjithmonë në tenxhere, sepse tiganët janë të cekët edhe nuk marrin skuqes si duhet. Dhe këtë lloj brumi mund ta bësh me proshut që i bën të palosura, i ka lloj-lloj mënyrash. Varet me çfarë i dëshiron. Ja të rinë të verda, ja të kaqë. Unë do të afik tani, sepse kaqë sa ja u tregova juve, sepse të tjera do t'i bëjmë u vonë. Ja pra kjo, kjo është procedura e petullave të mija. Besoj se ju pëlqyen. Mund t'i provoni në shtëpi. Dhe tani. Ju bekoj të gjithve. Shumë faleminderit për fjallën dhe për ushqimin që ne, që unë gatova sot. Besoj se mund t'i bëni dhe në shtëpi tuaja. Ju bekoj të gjithve, Zot ju bekoft. Prandaj, ashtu si thot fjalla, ecni në frym që të mos përmbushni dëshirat e mishit. Si që i thash, dëshirat e mishit janë urrejtja, vrasja, kurvëria, të gjithat gjërat e këqija. S'kemi përse t'i duam këto gjëra. Por, vishuni me frytin e frymës, dëshirat e frymës. Dëshirat e frymës janë dashuria, gëzimi, paqa, mirësia, mirëdashja, besimi, zemërbutësia, vetë përmbajtja, që janë të gjitha shumë, shumë të mira dhe duhet t'i kërkojmë. Prandaj, vishuni me frytet e frymës që të mos i përmbushni dëshirat e mishit, që janë të gjitha të këqija. Dhe s'kemi përse ti duam. Ju bekoj të gjithve, ju duam me dashurinë e Krishtit,
dhe Zoti ju bekoft një për një të gjithve, dhe paçi një ditë të mbushur me frymën e shenjtë. Ju bekoj, një ditë të mbarë të gjithve, mirupafshim.